σαν τι ελί, πλούτμ ρωτωσί. Δε με το, παφουνσί στο δωτόιν. Με λίπριν, μπεν μίτς τα μύρ. Η αργατόν, e bukura i tërheq. Le ti mësojmë ta duan këto udhërfyes. E zini, fjala e vrasht, ne heshtje i vret, gjua e urritjes, shpirtin ua shëmton. Gëzuar edhe ju të rritur, sepse kur gëzojnë fëmijët, gëzojnë të gjithë. Gëzon shtëpia dhe ambienti ku ata jetojnë, siç gëzon sonte prejares edhe ky shesh, edhe kjo skenë. Fëmijët kudo që shfaqen sillin bukuri dhe zemrat e të gjithëve ishte të bukur. Le të jenë fëmijët gjithmonë të lumtur. Nëse kujdesemi më shumë për ta, kjo botë do të jetë më e mirë, më paqësore për të gjithë. Le ta përmbyllim pra këtë ditë të veçantë, ku në të gjitha shkollat dhe fëmijët e ciklit parashkollor u organizua larmi aktivitetesh me koncerti festiv që ka përgatitur Qendra Kulturore e Fëmijëve Adem Hoxha. Urojmë dhe dëshirojmë që kjo festë të jetë një augur i mirë për të gjithë. Tingujt e gëzimit le të mbretërojnë kudo mes fëmijëve dhe në familjet e në jetët tona. Pas ciklës së hapjes le të vijojmë me këngën e Zogut, kënduar nga Olesja Kuka dhe kori i fëmijëve. Më pas do të ndiqni një kolazh vjershash, kur vjen një qershori shkruar nga Lady Shqiponja, interpretuar nga Regis. Dhe mal të morri me ne gëzon, por që i vara që së ndalën kur, janë ndra tona bota jon. Ne jemi si më gjesi qeshur, si konë që të rënda fili, kur qeshim ne, qeshim ne, qesh gjithë qyteti, dhe bëhet me i pasur. Zeri ynë është si muzikë, është me e bukura pranverë, kur si jemi ne, nuk ka kur sjemi ne, kënga nuk qelë, aty ku jemi, ku qeshim luajnë, gëzon dhe rruga dhe shtëpia, nëse tregoni për ne kujdes, është më e sigurt ardhmëria. Unë do të jetë tamam si një përral, dua fëmijët ku do ku janë, të jetë të qeshur dimër verë, ti kene zemrat por si në ëndra, si që kanë gjyrat një ëlberë. Në thot i duam shumë librat, se libri mendje ta dryqon, të shka atë që do e ke një dit. Në një qeshori, na sjell gëzim, na sjell shumë ngjyra e ngrohtësi, po për të gjithë ka një këshill, të dim të falim veç mirësi, të flasim bukur, të përshëndesim, prindërit mësuesit ti të gjojmë, ti duam bimët, mos ti thyem, ta mbaj pasër qytetin tonë.